Ju përshëndes të gjithëve nga ekrani ABC News, unë jam Kassandra Pali, jemi së bashku me hapësirën informative Shqipëria sot për gjitha zhvillimet kryesore të deri tanishme. SPA ka sekuestruar 8 pasuri të paluajtshme pas mbylljes së hetimeve për dosjen Metamorfoza, mes tyre janë 3 sipërfaqe pyjore në Velipoj, si edhe 5 ndërtesa në vlerën rreth 1 milion euro. Do lidhem tani me kolegun Armal Via për më tepër detaje. Ermal, përshëndes, nëse mund në rendisësht të gjitha pasurit që janë sekuestruar në kuadër të mbylljes së hetimeve për dosjen Metamorfoza. Atëre bëhet fjalë për të paktën 8 pasuri në emër të personave të arrestuar sa i takon dosjes Metamorfoza, ku në fakt prokuria posaçme pak kohë më parë ka dërguar dosjen në gjykat për 7 personat, përfshi biznesmenin Pëllum Gjoka, ish shefin e forcave operacionale Oltion Bistri, ish efektivit e policisë së Shkodës Ardita Sambega, apo dhe njerëz të njohur të botës së krimit siç është Bajr Bajri apo dhe persona të tjerë. Nga hetimet e prokurorisë fillimisht dosja është dorëzuar në gjykatën e posaçme, ku ata i akuzon për një sër veprash të rënda penale të kryera kryesisht në Tiranë e Shkodër, nga vrasje me paramendim, vrasje ngelur në tentativë, grupi strukturuar kriminal, korrupsioni zyrtarëve të lartë apo dhe veprimet të kryera në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Ndërsa sa i takon hetimit tjetër paralel përveç hetimit penal, ka padur edhe një hetim pasuror, ku pasurit e evidentuara në emër të këtyre personave, kryesisht në emër të biznesmenit Pëllum Gjoka, ku këtij të fundit janë sekuestruar të paktën 3 sipërfaqe toke që ndodhen në plazhin e Velipojës, me një sipërfaqe rreth 390.000 metra katror tok, të cilat dyshohet se i ka përfituar në mënyrë kriminale dhe tashmë janë vendosur në sekuestër nga ana e prokurisë së posaçme. E gjithashtu, në sekuestër janë vendosur edhe pasuritë e i shefit të forcëve operacionale në policinë e shtetit Oltion Bistri, ku përfshihen disa apartamente me sipërfaqe të mëdha kryesisht në kryeqytet, vlera të cilave për llogaritë në rreth 1 milion euro, të cilat dyshohet se edhe këto të fundit janë përfituar nga aktiviteti kriminal. Sa i takon veprave penale të personave ndaj të cilëve janë mbyllur hetime dhe tashmë është përfunduar dosja në gjykatë për biznesmenin Pëllum Gjoka, për këto të fundit të rëndon një sër veprash penale duke nisur nga ajo e sigurimit të kushteve për të kryer vrasje, vrasje me paramendim, grupi strukturuar kriminal, korrupsioni zyrtarëve të lartë apo dhe vepra të tjera të kryera në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. E gjithashtu për Pëllum Gjoka, për Oltion Bistrin, për këtë të fundit fillimisht ka nisur hetimet me akuzën e nxjerrjes së sekretit hetimor, por më pas prokuroria ka evidentuar edhe korrupsion apo edhe pastrim parash. Për gjitha këto, tashmë dosja ka përfunduar në gjykat, përfshi edhe personat e tjerë të cilët u zbuluan, po themi, nga përgjimet apo nga komunikimet në rrjetet Sky dhe EncroChat, ku ata flisnin për një sër veprash të rënda penale të cilat kanë ndodhur në harkun kohor të viteve 2020-2021. Prokuria posaçme gjithashtu ka veçuar hetimet sa i takon personave të shpallur në kërkim që nuk janë mundur të arrestohen nga ana e policisë së shtetit, i tillë është rasti edhe i Ervis Martinit, një emër i njohur i botës së krimit, ku ky i fundit nuk është bërë mundur ende gjetja e tij dhe prokuria posaçme ka veçuar, po themi, hetimet deri në gjetjen e këtij të fundit apo edhe më pas në rast se do të kemi, po themi, zhvillime të tjera. Gjithashtu ka edhe persona të tjerë të dyshuar për të cilën prokuria posaçme po vjen hetimet në një tjetër fraksion të dosjes. Ermal, këto pasuri që janë sekuestruar janë vetëm të Pëllum Gjokës dhe të ishefit operacional Oltion Bistrit apo edhe të pandehurve të tjerë? Deri në këtë fazë janë evidentuar pasuritë e këtyre dy personave të cilat janë vendosur në sekuestër nga prokuria posaçme, të cilat unë edhe ja u citova, bëhet fjalë për 3 sipërfaqe toke që ndodhen në zonën e plazhit të Velipojës, të cilat rezultonin në pronësi të Pëllum Gjokës, ndërsa pjesa tjetër e apartamenteve apo edhe dyqaneve apo edhe garazheve të cilat janë vendosur në sekuestër rezultojnë në pronësi të ish shefit të forcave operacionale në policinë e shtetit Oltion Bistri, vlera të cilave për llogaritet në rreth 1 milion euro që tashmë janë vendosur në sekuestër nga prokuria posaçme me dyshimin se ato burojnë nga aktiviteti kriminal. Do të shohim në rast se gjykata do të pranojë kërkesën e prokurisë për të vazhduar më tej me fazën tjetër, siç është ajo e konfiskimit, edhe më pas të kalojnë për llogaritë shtetit. Faleminderit Ermal për gjithë raportimin e drejtë për drejtë.
Besimtarët ortodoks kremtojnë sonte në mesnatë në gjallin e Krishtit, Pashka është një ditë e rëndësishme për besimtarët e krishterë që simbolizon shpresën për mes ringjalljes. Në mesazhin e urimit me rastin e kësaj dite, kryepiskopi Janullatus vëtheksin tek ngjarjet e dhimbshme në vendet që janë në luftë dhe bën apel për të mposhtur hidhërimet me forcën e ngjalljes. Në vigjilje të Pashkës, kryepiskopi Anastas Janullatos ka uruar të gjithë besimtarët ortodoks. Mesazhin dhe lutjet e tij në këtë moment rëndësishëm të besimit ortodoks, kryepiskopi Janullatos i ka adresuar tek popujt e vendeve në luftë, ku çdo ditë humbin jetën njerëz të pafajshëm. Krishti u ngjall së vdekurish, me vdekje, vdekjen shkeli. Ende kumbon nga dënyues dhe ngushëllues në mes të errësirës së melankolisë, shkaktuar nga ngjarjet e dhimbshme në Ukrainë, Gaz, Sudan, Haiti dhe në vendet të tjera të botës. Kreu i kishës ortodokse shqiptare ndalet edhe në realitetin e vendit ton. Edhe këtu në mjedisin ton, të cilin shpesher e mundojnë mërzit, përçarjet, armiqësit, sëmundjet e rënda, krizat e shumëllojshme. Besimi krishter na fuqizon me një siguri të plot. Ne e dim se jemi të brisht, që e mbajmë këtë thesar të besimit në një enë balte, por kjo ndodh që të dalë në pa, se kjo fuqi, te jet e madhe, vjen nga Perëndia. Një periudhë reflektimi e quan kryepiskopi Pashkën, ringjalljen e Jezu Krishtit. Dy të vërteta na ndriçojnë udhën drejt një marrëdhënieje më të ngushtë me atë që pësoi dhe u ngjall. Pranimi për të marrë pjesë në pësimet e ti, dhe të qeni të ngjashëm me të, në vdekjen e ti. E kemi theksuar edhe er tjetër se ngjallja nuk është diçka që vjen më vete, që vjen pas kryqit, por gjendet brenda kryqit, brenda pësimit, kur e pranojmë atë, ashtu si që pranoj edhe Krishti. Kryepiskopi Janullatos bën thirrje që qytetarët të afrohen më shumë me Krishtin dhe mesazhe që përçon ngjallja e ti. Në ritualet e kësaj feste, besimtarët ortodoks u mblodhën mbrëm në kishën në katedralen Ngjallja e Krishtit në Tiranë për ceremoninë e kalimit në epitaf që simbolizon kryqëzimin dhe varrimin e Krishtit. Këtë ceremoninë ndoqi kolegja Gerta Vasku. Në vigjiljet e Pashkës ortodokse, besimtarët kremtojnë të premten e madhe që simbolizon vdekjen e Jezu Krishtit në kryq. Besimtarët nderojnë vuajtjet e Jezu Krishtit duke ndjekur nga pas epitafin që simbolizon varrimin e Krishtit. Në Tiranë, procesioni lëvizjes së epitafit u udhosh nga kleriket e katedrales Ngjallja e Krishtit. Në ntinguit e bandës frymore, epitafi përshkoi rrugën nga katedrala drejt sheshit Skënderbej për të mbërritur sërish në katedrale. Qindra besimtarë u bashkuan në ritualit që përkujton kryqëzimin dhe varrimin e Krishtit. Është ditë, si thua, është jashtëzakonisht e dhimbshme për gjithë besimtarët ortodoks. Ju çfarë prisni ndryshe nga kjo Pashkë? Për çfarë do luteni? Harmoninë midis njerëzve, dashurinë dhe bashkimin e gjithë njerëzve ku janë në botë për të mirat, për të realizuar të mirat. Të rilinden të tëra të mirat e njerëzve. Ne përshëndet lutem edhe jo për vete, po për gjithë botën, o Perëndi. Për familjen time. Ta bekoj Zoti dhe të na plotësojë gjithë dëshirat. Unë i kam bajtur 44 ditë kreshëm sot, si pas regullove të kishës. Kremtimet për Pashkën kulmojnë mesnatën e së shtunës që simbolizon ringjalljen e Jezu Krishtit pas kryqëzimit në kryq. Pashka është një ndër festat më të rëndësishme të kalendarit të krishterë. Ajo lidhet ngushtë me ringjalljen e shpresës për një jetë më të mirë. Ceremonitë së premtes së zezë u organizuan edhe në kishat të tjera ortodokse në disa qytete të vendit. Besimtarët ortodoks në qytetin e Korçës, por dhe qindra e qytetarë u bën pjesë e kremtimeve të së premtes së zezë, dita që simbolizon vuajtjet e Jezu Krishtit, kryqëzimin dhe vdekjen e tij në kryq.
pelegrin nga qytetet e ndryshme të vendit, por dhe shumë emigrant të ardhur nga Greqia, ndoqën rritin organizuar nga Mitropolia Korçës. Në ndimin e bandës frymore të qytetit, qindra besimtarë ortodoks në Fier morën pjesë në ritualin e së premtës së zezë. Duke mbajtur epitafin në duar, ata përshkuan rrugën nga kisha e Shëngjergjit drejt bulevardit kryesor. E premtja e zezë u kremtua edhe në qytetin e Vlorës. Besimtarë të shumtë ortodoks dhe qytetarë ju bashkuan ritualit. Në kishën e Shenjtë Thellorit, mesha u mbajt nga atë Konstantin Prifte. Më pas u zhvillua marshime në qytet me daljen e epitafit. Besimtarët ortodoks në mbar botën festojnë me 5 maj ngjalljen e Krishtit ose Pashkën. Për ortodoksët, kjo është java e madhe e shenjtë dhe të premten e zezë për kujtohen pësimet e Jezu Krishtit. Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, vjojmë me lajmet. Kryeministri Edi Rama do të vizitojë Athinën në kulm të fushatës atje për zgjedhjet europiane, jo për takuar politikan grek, por votues shqiptar. Lajmi e ka trazuar Athinën politike, mes atyre që i bëjnë thirrje kryeministrit grek Mitsotakis ta ndaloj këtë miting dhe atyre që druhen se kjo do të sjellë përplasje me Brukselin dhe do të riskredite dato të larta të Edi Ramës në skenën europiane. Të premte në mëngjes, Edi Rama mblodhi në selinë e PS-së drejtuesit politik, me të cilët ndau detaje për zgjedhjet e brendshme që partia në pushtet do të zhvillojë në datat 10 dhe 11 maj. Në këtë ditë, anëtarët e PS-së do të zgjedhin delegatët e Kongresit, forumit më të madh partisë. Por kjo nuk ishte çështje e vetme në tryezën e skuadrës politike të Edi Ramës. Ai do të mbajë katër takime të mëdha me diasporën shqiptare, të cilës do të shkojë atje ku ata banojnë. Takimi i parë ai me shqiptarët që jetojnë në Greqi do të mbahet në Athinë më 12 maj, ndërsa emigrantët e Italisë do të grupohen në Milano në 26 maj. Në 2 qershor, Rama do të jetë në Londër dhe në 16 qershor në Düsseldorf. Takimet në Itali, Angli dhe Gjermani po organizohen në normalitet, ndërsa starti në Athinë po komentohet gjerësisht nga mediat vendase. Kathimerini shkruan se qeveria greke ka rezerva për tubimin e parashikuar për të dielën e javës tjetër. Argumentet rrotullohen rreth Freddy Bellerit. E para, në 12 maj, është fiks një vjetori arrestimit të ti. Së dyti, Belleri është një prej kandidatëve të partisë greke në pushtet për Parlamentin Europian. Në këtë kontekst, si që shkruan gazeta greke Kathimerini, qeveria Helene ka sinjalizuar palën shqiptare se do të ishte e preferueshme që ky miting i Ramës me emigrant shqiptar të mbahet pas 9 qershorit, ditës kur zhvillohen zgjedhjet për Parlamentin Europian, në mënyrë që të mos ndikohet procesi zgjedhor. Kathimerini shkruan edhe se bashkia ka anulluar lejen e dhënë më herët që ky takim të mbahej në një stadium të qytetit dhe se vendi ku shqiptarët do të takohen ngelet i paqartë. Ministri Ulsi Manja tha se kodi i ri penal është i nevojshëm, por do duhet i nënshtrohet një konsultimi të gjerë publik. Drafti që është dorëzuar në Ministrinë e Drejtësisë, sipas Manjës, reflekton 61 direktiva të Bashkimit Evropian. Ministri i Drejtësisë u shpreh në mbështetje të prokurorëve të SPAK-ut për të rikandiduar pas përfundimit të mandatit të tyre, por tha se kjo do kërkonte vota më shumë se sa ka majoranca. Propozimi për hartimin e një kodi të ri penal pritet i nënshtrohet një diskutimi të gjerë publik. Sipas ministrit të Drejtësisë Ulsi Manja, në institucionin që ai drejton është dorëzuar një draft për kodin e ri penal që reflekton edhe 61 direktiva të Bashkimit Evropian. Ka një draft, një produkt të një grupi pune që është dorëzuar në Ministrinë e Drejtësisë, që do të duhet të nënshtrohet një konsultimi të gjerë publik, reflektohen sot në atë draft pune 61 direktiva të Bashkimit Evropian në fushën penale. Manja tregoi mbështetjen edhe për prokurorët e posaçëm që nëpërmjet drejtuesit të SPAK Altin Dumani i kërkoi Këshillit të Lartë të Prokurorisë që ata të kenë mundësi të rikandidojnë për një mandat tjetër 9-vjeçar, ndryshe nga sa parashikon kushtetuta. Sot kushtetuta ka këtë parashikim. 9 vjet pa drejtë rizgjedhje. Por pristi, ata janë në vitin e 5 të ushtrimit funksioneve të tyre, në momentin që do të shtrohet për diskutim kjo kërkesë e tyre, nëse do të shtrohet kjo kërkesë e tyre,
sigurisht jeni të bindur që si ministri i drejtësisë, dhe si ligjvonës, pa diskutim që unë jam krahun e prokurorëve. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja ka prezantuar të premten rekomandimet e Këshillit të Ministrave për prokurinë e përgjithshme në luftën kundër kriminalitetit përgjatë vitit 2024. Ai kërkoi rritje të pavarësisë së prokurorit gjatë ushtrimit të ndjekjes penale, si dhe forcimin e luftës kundër korrupsionit apo dhe krimit të organizuar. Gjukata e apelit posaçëm kalon të pandryshuar masën për ish zyrtarët e Bashkisë së Tiranës të arrestuar për dosjen e njohur si 5D. Në burg do qëndrojnë Redi Molla, Mariglen Qato, Taulan Tushe të arrestuar për shkelje të barazisë në tendera, korrupsion të zyrtarëve të lartë dhe shpërdorim detyre. Mariglen Qato, Redi Molla dhe Taulan Tushe do qëndrojnë në masën e arrestit në burg, ndërsa 6 të tjerë pohetohen në gjendje të lirë. Nga hetimet ka rezultuar sa ata janë ortakët e vërtet dhe pronar të shoqërisë 5D Konstruksion duke përfituar tendera në mënyrë të paligjshme. Të arrestuarit të gjatë operacionit Tempulli 3 kanë dalë sot para gjykatës për caktimin e masës së sigurisë. Sipas skemës së zbardhur të këtij aktiviteti kriminal, mësohet se të interesuarit porosisnin drogë të llojeve të ndryshme. Në ambientin që ndodhej në një banesë në Laprak, të paktën 3 persona shërbenin si operator që merrnin porosinë me telefon dhe më pas dërgonin drogën në destinacion. Personat arrestuar të enjtë në Tiranë si pjesë e një rrjeti shpërndarësish droge e kryenin këtë aktivitet kryesisht përmes porosive. Trafikantët kishin një banesë në zonën e Laprakës, të cilën e kishin kthyer në magazin për të ruajtur dhe ndarë në doza lëndë narkotike, kokainë, heroin dhe kanabis, sipas hetimeve të kryera. Po aty, tre persona punonin me turne dhe nëpërmjet një numër kontakti merrin porosit, të cilat më pas i dërgonin në destinacion, kryesisht me taksi, për të mos rënë në sy të policisë. Mes 20 të arrestuarve si pjestar të këtij rrjeti janë edhe 3 taksist, të cilët kishin rolin e transportuesit të drogës. Përveç klientëve që porosisnin me telefon llojin e drogës së dëshiruar, taksistët e përfshirë në rrjet gjenin edhe vetë persona që ishin të interesuar për të blerë drogë, kryesisht gjatë natës të cilëve u ofronin kontakte të personave në bazën e Laprakës. Përveç porosive përmes celularit, antarët e grupit komunikonin mes tyre edhe nëpërmjet aplikacioneve të tjera. Hetimet për godigjen e këtij grupi nisën që në muajin janar, ndërsa të enjtën u arrestuan 20 persona. Ndërkohë në kërkim vijojnë të jenë edhe 10 trafikantë. Mirë, flasim tani për ekonominë. Qeveria synon që të vijojë uljen e fortë të borxhit publik si edhe rritjen e të ardhurave. Ministria e Financave ka hartuar një strategji për menaxhimin e financave publike deri në 2030, ku në fokus është ulja e borxhit që aktualisht është 9.60%. Ministri i Financave Ervin Mete tha se në muajt e parë të këtij viti janë arkëtuar 7.64 miliard lekë më shumë në arkën e shtetit. Rritja e të ardhurave në arkën e shtetit dhe vijimi i uljes së borxhit publik, i cili aktualisht është 9.60%, do të jenë fokusi në strategjinë e hartuar për mirë menaxhimin e financave publike deri në vitin 2030. Gjatë prezantimit të draftit, ministri i Financave Ervin Mete theksoi se vitin e kaluar u shënua niveli më i ulët i detyrimeve të prapambetura, ndërkohë në 3 muajt e parë të këtij viti u mblodhën në rreth 163.8 miliard lekë ose 7.64 miliard lekë më shumë se 3 mujori vitit 2023. Treguesit kryesor makroekonomik kanë shënuar përmirësime të ndjeshme. Borxhi publik në fund të vitit 2023 zbriti për herë të parë që nga viti 2011 në nivelin 60%, ndërkohë që pritet vijoj trajektoren rëndëse edhe gjatë viteve në vijim. Ka vijuar performanca e mire të ardhurave dhe në muajt e parë të vitit 2024, për gjatë cilit projektojmë të arrijmë një nivel mbi 28% të prodhimit brendshëm bruto sa i përket mbledhjes së të ardhurave. Gjithashtu, vitin e kaluar u shënua niveli më i ulët i detyrimeve të prapambetura, prej afro 1% në raport me shpenzimet, që nga momenti i nisjes së monitorimit në vitin 2016. Sipas Ministrit të Financave, sektori turizmit ka dhënë një efekt të ndjeshëm në ekonomi gjatë vitit të kaluar. Balanca primare në fund të vitit 2023 u rikthye në pozitive, ndërsa u shënua një përmirësim i ndjeshëm i bilancit llogarisë korrente
ndikuar kryesisht nga performanca shumë e mirë e sektorit turizmit dhe shërbimeve të lidhura me këtë sektor, si edhe investimet tuaja direkte që arritën në nivelin më të lartë vitin e kaluar, prej 1.5 miliard euro. Forcimi dhe konsolidimi më të ishëm i financave publike është një nga kërkesat themelore për sa i përket rrugëtimit drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Për prodhuesit shqiptar do të hiqet akciza e gazit të lëndshëm. Zëvendës kryeministra Belinda Balluku theksoi se kjo ul kostot për këto biznese dhe po ashtu këtyre supermarketeve ju jepet mundësia për të importuar lëndë djegëse alternative. Gazi i lëngshëm për prodhuesit shqiptar do të jetë pa akcizë. Kjo u bë ditur nga ZVD-s kryeministria, njëherësh ministra e infrastrukturës, në një tryezë të përbashkët me grupet e interesit. Balluku shpresë është vendosur ndër të tjera edhe mundësia e importimit të lëndëve djegëse alternative, pjesë e listës së gjelbër. Unë besoj që jeni të gjithë informuar që në pjesën e akcizës gazit ka një përllogaritje e cila tashmë është pjesë e buxhetimit të Ministrisë Financave dhe do duhet një lobim i fortë nga ana jonë, besoj, për të ndryshuar skemën e parashikuar. Megjithatë, siç u thash, ne jemi të gatshëm për të adresuar të gjitha ato çështje të cilat do të facilitonin biznesin shqiptar, edhe investitorët e huaj padyshim, por nga ana tjetër sigurisht nuk do të krijonin vështirësi për financat. Zëvendës kryeministria tha se kjo lehtësi fiskale u jepet bizneseve prodhuese për të bërë më konkurrente në rajon dhe parashikohet të jetë për një periudhë kohore prej 3 vitesh. Ne do të japim një frymarrje sektorit privat për një 3 vjeçar, sepse ky do jetë le të themi akordi që do kemi me spalve, pikërisht për të forcuar pozitat tuaja në tregun rajonal edhe për të rritur konkurrueshmërinë në mënyrën më transparente. Pasi, edhe nëse i referohemi praktikave europiane, kur gazi lëngshëm përdoret për ngroje, pra ka një aksizë zero. Gjatë fjalës së mbajtur, zëvendës kryeministria kërkoi që të miratohen sa më parë këto ndryshime ligjore që ju vinë në ndihmë prodhuesve shqiptarë. Shqipëria renditet e para në botë me performancën më të mirë në transportin ajror. Aeroporti ndërkombëtar i Tiranës ka regjistruar rritjen më të lartë të pasagjerëve që prej vitit 2019. Sipas të dhënave më të fundit nga Këshilli Ndërkombëtar i Aeroporteve, Shqipëria kryeson listën ku marsi këtij viti kap një shifër rekord me një diferencë prej 233.3% krahasuar me 5 vite më parë. Shqipëria vazhdon të ketë rritjen më të lartë të numrit të pasagjerëve që udhëtojnë në rrugë ajrore që prej vitit 2019, vit kur pandemia goditi ndjeshëm këtë industri. Airport Council International zhvillon një studim përmes të cilit mat rritjen e aeroporteve të vendeve të ndryshme, krahasuar me vitin 2019. Shqipëria kryeson këtë listë prej disa kohësh, ku muaji mars 2024 kapi shifrën rekord me diferencë prej 233.3% krahasuar me muajin mars të vitit 2019. Airport Council International është një organizatë botërore për autoritetin e aeroporteve që ka për qëllim unifikimin e praktikave dhe standardeve për të gjithë aeroportet e botës. Kjo organizatë është themeluar në vitin 1991, me zyra qendrore në Montreal të Kanadas dhe anëtarët e saj operojnë në pothuajse 2000 aeroporte. Vetëm gjatë 4 muajve të parë të vitit 2024, në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës, kanë udhëtuar mbi 2.7 milion pasagerë, duke çuar në 65% rritje nga e njëjta periudhë e vitit të kaluar. Me këto shifra, aeroporti ndërkombëtar i Tiranës te i kalon edhe ato të Sofjes, duke u bërë një nga aeroportet më të suksesshëm në Ballkan. Tendenca për rritje si dhe shtimi destinacioneve të reja përgjatë sezonit turistik ka arritur optimizmin e drejtuesve të aeroportit, të cilët parashikojnë një shifër që pritet të tejkalojë 9.3 milion pasagerë deri në fund të këtij viti. Tashmë ka nisur faza e tretë e zgjerimit, përmes të cilit do të trefishohen sipërfaqet e terminalit. Gjithashtu po punohet edhe për zgjatjen e pistës dhe janë duke ushtruar dhe vend qëndrime të reja për avionët për të përmbushur kërkesat e linjave transoqeanike. Në muajin qershor të vitit 2023 përfundoi faza e dytë e zgjerimit dhe po punohet me ritme të shpejta për përfundimin e fazës së tretë, ku do të shtohen rreth 50.000 metra katror. Investimet e mëdha që Castrati Group ka kryer në aeroportin Nën Tereza kanë sjellë një numër më të madh linjash ajrore, kontrata të reja, të shtohen destinacione të rritë mundësitë për udhëtime direkte në shumë qytete të botës, si dhe të vinë më shumë vizitorë për këtyre vendeve.
Në tre vitet e fundit, Kastrati Group ka arritur të realizojë rreth 85% e investimeve që ishin parashikuar të kryeshin deri në vitin 2040, dhe mbi të gjitha, dhe shumë investime të reja për të përballuar fluksin e lartë të pasagjerëve në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës. Po ndiqni Shqipëria sot, vjoj me lajmet, fronti Europian, koalicioni shqiptari u thequr nga Lia Meti, nuk do të bëj asnjë aleancë zyrtare për raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale në Maqedoninë e Veriut. Ai u bën thirrje qytetarëve që të hedhin votën sipas vullnetit të tyre të lirë. Në garë janë kandidatja e VMRO-DPMNE dhe presidenti aktual përfaqësues i socialdemokratëve. Koalicioni Fronti Evropian i udhëhequr nga Bashkimi Demokratik për Integrim ka vendosur që për raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale të 8 majit në Maqedoninë e Veriut mos përkrah zyrtarisht asnjë kandidat. Liderët e koalicionit vendosën mbrëmjen e sejntes në Strug se do e lënë në dorën e qytetarëve të vendosin se kë do të zgjedhin në krye të shtetit. Meqense Fronti Evropian nuk është më pjesë e garës në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale dhe meqense vota e qytetarëve për ne është e shenjtë dhe e drejtë e tyre, Fronti Evropian konstaton se është në vullnetin ekskluziv të qytetarëve, se si do ta shfrytëzojnë këtë të drejtë. Liderët e koalicionit Fronti Evropian kanë konstatuar se raundi i parë i zgjedhjeve presidenciale të 24 prillit kaloi në një atmosferë paqësore, të ndershme dhe demokratike. Sipas tyre, fakti që kandidati i tyre Bujar Osmani kishte 40.000 vota më shumë se kandidati i koalicionit Vlen Arben Taravari është një fitore që presin që më 8 maj të thellohet edhe më shumë dhe të jetë historike. Koalicioni opozitar Vlen aktualisht nuk ka një qëndrim nëse dhe kë do të mbështesë në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Kreu aktuali shtetit dhe kandidati për kryetari koalicionit të udhëhequr nga LSDM-ja Stevo Pendarovski dhe kandidatja e VMRO-DPMNE-s Gordana Siljanovska Davkova do të përballen kokë më kokë për postin e presidentit. Votat e fituara nga Osmani dhe Taravari mund të jenë vendimtare për arritjen e regjistrimit prej 40% të pjesëmarrjes nga numri i përgjithshëm i votuesve të regjistruar në shtet që zgjedhja e presidentit të shtetit të jetë e vlefshme. Partitë politike dhe kandidatët për president kanë edhe 5 ditë kohë për të prezantuar programet dhe ofertat e tyre para se qytetarët të japin fjalën e fundit në zgjedhjet në 8 maj. Shkojmë tani me një informacion të minutave të fundit. ABC News ka siguruar videot e aksidentit të regjistruar një ditë më parë në zonën e Kënetës në Durrës, ku përpasoj ndëroi jetë një 50 vjeçar, sikundër po shihnin në këto pamje. Një automjet me shpejtësi të lartë është përplasur me drejtuesin e një biçiklete dhe gjithashtu në aksident një ditë më parë është përfshirë edhe drejtuesi i një motomjeti. Si kundër shihet në këto pamje, automjeti ka qenë me një shpejtësitet lartë, ku përpasoj ka humbur jetën një 50 vjeçar. Këto pamje që po shihni në këtë transmetim të drejtë për drejtë vijnë nga kamerat e sigurisë që kanë filmuar të gjithë momentin e përplasjes së automjetit me drejtuesin e një biciklete. Përplasja ka qenë fatale për 50 vjeçarin, i cili po drejtonte biçikletën dhe ndodhej në rrugë, në trotuar. Janë këto pamje të fiksuara nga kamerat e sigurisë së një biznesi, të cilat kanë filmuar këtë përplasje fatale për 50 vjeçarin, drejtues i një biçiklete, i cili humbi jetën një ditë më parë. Sikundër shihet në këto pamje, automjeti ka qenë me një shpejtësitet të lartë dhe duke përfunduar në ambientet e një biznesi aty pranë. Si pasoj e shpejtësisë së të lartë, automjeti ka dalë jashtë kontrollit duke shkaktuar vdekjen e një 50 vjeçari. Sikundër mund të shihet në pamjet e fiksuara nga kamerat e sigurisë, automjeti fillimisht është përplasur me drejtuesin e biçikletës dhe më pas ka përfunduar në anë të rrugës pranë një biznesi. Fillimisht është përplasur me drejtuesin e biçikletës dhe më pas
është përplasur me një tjetër automjet aty pranë, ka përfunduar në anë të rrugës. Sikundër ka njoftuar edhe policia një ditë më parë, drejtuesi automjetit është larguar nga vendi i ngjarjes, ndërsa vjen puna për kapjen e tij, menjëherë sapo ka shkaktuar këtë aksident të frikshëm, policia ka dalë me një njoftim zyrtar ku ka njoftuar se drejtuesi i që shkaktoi këtë aksident tragjik është larguar nga vendi i ngjarjes, ndërsa vjen punën për kapjen e tij. Mediat e huaja vazhdojnë të bëjnë një hon bukurive të Shqipërisë dhe turizmit në vendin tonë. Revista italiane Solo Finanza shkruan se Shqipëria është një nga destinacionet më trend për të çlodhur me çmime të favorshme. Shqipëria vijon të jetë një destinacion e preferuar italianëve për të kaluar pushimet. Verën e kaluar italianët ishin të parët në listë për numër turistëve që vizituan vendin tonë. Përveç bukurive natyrore, ajo që tërhesh në Shqipëri fqinjet për të detit, janë çmimet e lira. Revista italiane Solo Finanza në një artikull së fundmi ndalet pikërisht te kosta e ulët për të kaluar pushime në Shqipëri. Ekziston ende disa vende ku ju mund të shkoni me pushime në plazh sa herë të doni gjatë gjithë verës, me çmime të përballueshme. Shkruan në revista teksa e thon italianët që të rezervojnë pushimet e tyre në Shqipëri, pa shpenzuar shumë para. Shqipëria një nga destinacionet në trend, edhe verën e kaluar ofron për pushuesit, diell, detë kristal, plazhe që të lënë pa frym dhe shumë shërbime të tjera me kosto duke shumë më të ulta se ato që ofron në Itali, shkruan Solo Finanza. Në të tjera në artikull veçohet Saranda, një qytet i bukur bregdetar ku një hotel me tre yje ju mund të shëndroni si zotërinë të vërtet, pa pasur nevojë të bëni kushtizje çfarë sakrificash të mëdha dhe të paguani vetëm 20 euro nata. Shkruhet në artikull teksa vijon më tej duke dhënë detaje për dhomat që janë të bollshme dhe parkimin në disa raste është falas. Sipas Solo Finanza, koha e më e mirë për të vizituar Shqipërinë është fundi i majit deri në fund të shtatorit. Tashmë turistët italianë dhe jo vetëm kanë zgjedhur Shqipërinë si destinacion ideal për të çlodhur buzëdetit falë çmimeve të përballueshme, mbyll artikullin në revista italiane. Mirë, shkëm sërish me një informacion të minutave të fundit, fatkirësisht bëhet fjalë për dy aksidente të regjistruara në qytetin e Pogradecit. Një automjet ka përplasur një këmbësore, teksa kalonte në vijat e bardha, në aksin rrugor Pogradec-Lin, pranë në fshatit Udonisht. Mësohet se këmbësoria është një grua rreth të 60-tave, e cila është transportuar në spitalin e qytetit Pogradecit me plak të shumta në trup dhe ende nuk dihet gjendja e saj. Si pas informacioneve paraprake, këmbësoria ka qenë duke kaluar nga një kraj rrugës në tjetrin dhe mjeti e ka përplasur, ndërkohë që në vendngjarje kanë bërritur forcat e policisë për të tuar më tej rreth shkaqeve të kësaj ngjarje, ndërkohë që pak metra më tutje është regjistruar sërish një tjetër aksident, dy mjete janë përplasur me njëra tjetrën. Dyshimet e para për të dy aksidentet bëhet fjalë për shpejtësi të normave dhe prezenca e lagështirës në rrugë. Kemi mbritur në fund të hapësirës tonë informative Shqipëria Sot, të tjera zhvillime mund t'i ndiqni duke klikuar në webfaqen abcnews.al, abcnews e gjeni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, pas pak do jeni me edicionin e mesdites me kolegen Jeta Kasemi.